Është pothuajse këtu. Të gjithë ishin të përgatitur për eklipsin më përpara, por askush nuk e pakte që të vinte. Në 29 mars, eklipsi i diellit po afrohet, i pa vënë re nga askush. Ndryshe nga eklipsi i plot hënor, ishte në datë 14, ky eklips po kalon pa u vënë re nga shumë njerëz. Por kjo nuk e bën atë më pak të fuqishëm. Në fakt, mund të jetë edhe më i fuqishëm. Dhe ja si qëndron puna. Ky eklips ndoshta nuk është tu akoma, por gjithashtu të ka ndikuar. Dhe nga momenti në momenti do e kuptosh pse. Për të gjithë ata që janë shpirtërisht në lidhje me universin, ky nuk është thjesht një eklips, por ka një kuptim akoma më të thellë dhe nuk është aksident, që është eklipsi i dytë në një muaj. Kjo është ajo çfarë mund të quhet një sinjal. Diçka po ndryshon në nivel kolektiv. Dhe nëse ti po e ndjen këtë, do të thotë që ishte e shkruar që ti t'i kushtoje vëmendje. E nëse ke pasur një mendim duke u rrotulluar në mendjen tënde, kohët e fundit, atëherë vazhdo të shikosh. Ka një arsye specifike sepse kjo po të ndodh ty tani. Do ta shpjegoj këtë në kohën që vijon. Prandaj qëndro dhe shiko. Por fillimisht më duhet të të them se duhet të dish diçka. Ky eklips ka filluar të të ndikojë në mënyra që ti akoma s'e ke kuptuar. Diçka e çuditshme po ndodh përpara një eklipsi. Dhe ti nëse je ndjeshëm e ke ndjer tashmë. Energjia e një eklipsi nuk godet në një ditë. Energjia ndërtohet derisa arrin pikën kulmore dhe që tani ka filluar të ngatërohet me njerëzit. Luhatje humori, lodhje dhe shpërthime energjie të papritura, që zhduken aq shpejt sa fillojnë. Të duken familjare? Shumë njerëz e përshkruajnë këtë si lodhje kozmike dhe ndjenja të çuditshme të përziera të gjitha së bashku, ndjenja të çuditshme, të cilat nuk kanë shpjegim dhe të gjitha njëkohësisht. Disa mund të përjetojnë gabime me kujtesën e tyre, ëndra shumë të gjalla ose momente déjà vu. Por kjo është vetëm sipërfaqja e gjithë gjës, pasi ka disa gjëra të tjera më specifike për të cilat duhet të kesh kujdes përpara se eklipsi të ndodh. Kjo është pjesa për të cilën askush nuk flet. Ka diçka që duhet ta bësh patjetër përpara një eklipsi. Shumë njerëz po bëjnë gabime tani. Mjaft manifestove, fillo të fshish. Të gjithë mund të jenë duke të thënë të manifestosh, por tani është koha që ti të fshish. Ti dëgjon se sa e rëndësishme është manifestosh në evente kozmike, por është vërtet e rëndësishme që të mos harrosh këtë, që është pjesë thelbësore e saj. Eklipsi nuk është thjesht çfarë do të tërheqësh në jetën tënde, por është gjithashtu çfarë do të lësh të shkojë. Nëse ka diçka në jetën tënde që të ulposh, të than energjinë apo të bën të jesh i ngecur në cikle, atëherë ky është momenti yt, jo për të kërkuar më mirë, por për të ndërprer lidhjet. Dhe nëse të frikson, shumë mirë, sepse ti e di eksaktësisht se çfarë duhet të lësh të shkojë. Pjesa më e madhe e gjërave në jetën tënde janë në kontrollin tënd. Puna që ti urren, marrëdhënie toksike ose një sjellje, një vesë që të bën të ndihesh e dobët. Dhe prap, ti e ke bindur veten që je e pafuqishme, që thjesht duhet ta bësh atë gjë sepse duhet. Jo, ty nuk të duhet. Të lutem, bëj këtë për veten tënde. Ti ke qenë duke pritur për një shenjë, që vetëm të mund të largohesh nga diçka që nuk të shërben ty. Kjo është shenja jote. Dhe ka dhe diçka. Ti nuk ka nevojë të shpjegohesh askujt. Në fakt ti nuk duhesh. Mos i thuaj askujt për çfarë ke ndërmend të bësh. Rri në heshtje. Jo të gjithë janë gati të dëshmojnë ndryshimin tënd. Heshtja jep një lloj magjie të veçantë, veçanërisht në një dritare eklipsi. Ti je gati të bësh një ndryshim. Të vogël ose të madh mos e publiko. Mos e ndaj me asnjë tjetër. Madje as mos e përmend me asnjë. Sidomos me njerëz që nuk të arrin të kuptojnë. Tani, privatësia është fuqi. E sa më i shenjtë jetë ky ndryshim që ti po bën, aq më të nevojshme e ke që të ndodh, larg syve të njerëzve. Ja pse. Energjia e eklipsit nuk amplifikon vetëm veprimet që ti bën, por edhe projektimet që ti bën. Në momentin që ti e tregon hapin tjetër, ata do sjellin aty frikrat e tyre, limitimet e tyre. Dhe krejt papritur energjia jote nuk është më e pastër. Është ngatëruar me energjinë e tyre. Njerëz nuk e kuptojnë. Dhe krejt papritur disa të tjerë do të fillojnë që të vendosin hije në diçka që kishte filluar të lulëzonte. Por kjo është ajo çfarë shumica nuk e kuptojnë. Ndonjëherë lëvizjet më të qeta kanë impaktin më të fuqishëm. Transformimet më të mëdha nuk bëjnë zhurmë. Ato shpërfaqen në heshtje, derisa bëhen të pamohueshme. Mendoje kështu. Ti nuk ke pse ti thuash një fare që të rritet, ti thjesht e mbjell dhe e mbron atë. Dhe eventualisht ajo del në sipërfaqe më e fuqishme, sepse ti e le vetëm dhe i dhe kohë të rritej.
Universi respekton privatësinë. Dhe tani, çdo lëvizje që ti bën në mënyrë private do ketë më shumë zë se sa një lëvizje që ti e bën duke e thërritur nga çatia. Nëse shpirti yt po ndryshon, lëre. Nëse një derë po hapet, kalo në të, por mbaje sekret dhe mbaje të shenjtë. Nëse ti nuk ngadalson, do të digjesh. Nëse ti nuk ngadalson, eklipsi do ta bëjë për ty. Eklipset diellore mbajnë energjinë e zjarrit, por jo atë që të jep energji ty. Është një zjarr që zbulon të gjitha presionet që të janë ushtruar ty, por që ti pretendoj se nuk ekzistonin. Është një lloj zjarri që shkrin atë që është e paqëndrueshme. Dhe nëse ke qenë duke testuar limitet e tua dhe duke injoruar shenjat e tua, ky eklips do të godasi një val dhe që ti nuk e pet vinte. Ti tashmë e ke ndjer atë lodhjen që nuk ta rregullon gjumi. Valët e çuditshme emocionale që vijnë nga zgjokundi. Ndjesinë që sistemi yt është i tejmbushur mendërisht, fizikisht dhe shpirtërisht. Ky nuk është stres, është sinjal. Eklipsi po vën në dukje të gjitha vendet ku ti ke shkuar shumë larg, je tjerrur shumë hollë, ke qëndruar shumë gjatë. Po të tregon ku fillon ndjegja jote, që ti të ndalosh së harxuari kohë, prandaj ka një lajm të mirë. Nëse ti ndalon qoftë për pak, ti nuk do të përplasesh. Ti do ndryshosh dhe ky eklips nuk është këtu për të ndëshkuar. Është këtu për të pastruar hapësirën. Vetëm se do ta bëj në mënyrë të vështirë, prandaj ti merr shenjën tënde dhe mos rezisto. Merr shenjat e tua përpara dhe merr kohë për të pushuar. Lër zhurmën të shkojë tutje. Jo se i përtac apo i dobët, por të qëndruarit është mënyra se si përgjigjet kjo lloj energjie. Ajo pauza që ti ke shmangur është momenti kur qartësia vjen tek ty. Eklipset nuk janë që ti t'jesh produktiv, është që ti t'jesh në linjë me universin. Njerëzit që do e nderojnë pushimin përpara datës 29 janë ata që do dalin nga ky eklips me më shumë nga çfarë hyn në të. Ti nuk ke nevojë të stërmundohesh, ti ke nevojë të pushosh dhe të marrësh frymë dhe të rivendosësh edhe një herë energjinë tënde për të bërë hapësirë për çfarë pritet të vijë tek ty. Sepse kur të kalojë eklipsi, ti do duash që t'jesh gati, e jo duke marrë veten. Një mendim që të ka ngecur në mendje, ndiqe. Kur ju thash që ka një arsye për një mendim që të mgelet në mendje, kjo është ajo. Është dita e fundit para eklipsit. Mendja jote do fillojë të fiksohet në një mendim që mund të jetë një kujtim, një vendim, një mundësi. Nuk ka rëndësi se sa i përpjekur ta shpërqendrosh veten. Ky mendim vazhdon të shfaqet në mendjen tënde, ndonjëherë edhe krejtësisht, ndonjëherë me urgjencë, dhe duket si një përshpërim që refuzon të shuhet, dhe kjo nuk është thjesht rastësisht, kjo nuk është as mbi mendim, kjo është të përjetosh një sinjal, një lloj sinjali që vjen nga brenda shpirtit dhe është diçka e vërtet e rëndësishme që ka nevojë për vëmendjen tënde dhe që ka nevojë të shpjegohet dhe të zgjidhet nga ti. Mund të jetë diçka që ti ke qenë duke e shmangur ose mund të jetë diçka që do të ndryshojë vërtet gjithçka tek ty. Gjatë këtij eklipsi qartësia mund të mos vijë krejt papritur. Ndonjëherë mund vi si një ehon në mendje ose si një mendim që përsëritet sikur vazhdimisht për të bezdisur. E gjithashtu për të të përgatitur se diçka që ka qenë e fshehur do të vijë në dritë. E sa më shumë të këmbgul ky mendim, aq më shumë është thelbësor. Sepse më në fund do ta shohësh në sy çfarë po përpiqet vërtet të thotë. Përgjigjet e një problemi nuk vijnë kur ti i largon ato, por kur ti ulesh me to, kur ti i vëzhgon ato, kur ti lë ato të shfaqen, sepse pas çdo mendimi ka një të dhënë e cila pret të shfaqet, pret të shihet nga ty. Dhe kur eklipsi godet, do të shfaqet diçka që ti nuk e dje që po pritej. Mbrojtja e energjisë është e panegociueshme. Ajo zbreje e papritur e diellit nuk ndikon vetëm qiellin, por edhe ty. Aurën tënde e kufit e tu. Fusha jote energjitike bëhet më e përshkueshme. Nuk ka rëndësi nëse ti e ke kuptuar apo jo. Kjo nuk ka të bëjë me frikën, por me vëmendjen, sepse gjatë kësaj kohe, velloja perdja e mëzbotëve do psohet. E çfarë ndodh kur çdo gjë bëhet më e zhurmshme? Jo vetëm emocionet e tua, por edhe të atyre që janë rreth rrotull teje. Ndjenjat e pathëna të njerëzve, energjia në hapësirën tënde, edhe frika, lëndimet apo konfuzioni kolektiv. Ti mund ta gjesh veten më të lodhur se zakonisht pas një lloj arsye. E krejt papritur acarësh me njerëzit që do, ose mban peshë emocionale që as nuk është e jotja. Po dhe nuk janë vetëm njerëzit, por energjia e diellit amplifikon edhe energjinë e prezencave të tjera të cilat mund të mos shihen me sy të lirë. Jo domosdoshmërisht negative, por aktive.
Prezencat janë më lehtësisht të ndjeshme dhe nëse jeni vërtet shumë sensitiv, ju tashmë e keni ndjerë si goditje vale këtë energji eklipsi. Ja pse të mbrosh energjinë tënde është e panegociueshme, sidomos tani. Dhe jo, nuk e kam fjalën se ty të duhen kristale rituale apo gjëra të ndryshme për të mbrojtur energjinë, nuk të duhet asnjë ecje në hënë, por të duhet të jesh e vëmendshme ndaj hapësirës tënde. Vendos se ku do shkosh, vendos se me kë do shoqërohesh dhe vendos ti se çfarë do të lejosh në mendjen tënde. Gjej qetësi dhe medito gjëra të cilat ti nuk po lejon ti marrësh nga jashtë. Kjo është mënyra se si ti mbrohesh, ky është pastrimi yt. Sepse nëse ti nuk e bën do fillosh të marrësh energji nga kudo. Dhe kur eklipsi të jetë në pikën e tij kulmore, ti nuk do të dish më se cilat janë energjitë e tua e cilat jo. Nuk ka pse të kesh frikë, thjesht duhet të vendosësh qëllime. Kjo nuk ka të bëjë me shmangjen e energjisë. Thjesht ti duhet të jesh në linjë me universin. Privatësi mbi shfaqje, sovranitet mbi kaos. Ëndra do t'ju tregojnë gjithçka. Përgjigjet të cilat ti po i kërkon mund të jenë në ëndrat e tua. Diçka e çuditshme ndodh me ëndrat e tua natën para eklipsit. Gjumi mund të ndihet më i rënd dhe heshtja mund të ndihet më e rënd. Dhe kur ti zgjohesh ëndrat nuk zhduken. Ato të mbeten në mendje sikur duan të thonë diçka. Në fakt ato janë. Gjatë një eklipsi subkonscienca bëhet më aktive se normalisht. Tërheq nga thellësitë e mendjes tënde frikrat, të cilat ti kishe varrosur, dëshirat të cilat nuk i ke pranuar. Mendimet që ti mendoje se i kishe kaluar të shfaqen në formë simbolesh. Dhe për disa, këto ëndra mund të duken më të gjalla se realiteti. Mund të shohësh skenare kaotike, hije figurash apo njerëz nga e shkuara, për të cilët ti nuk me e menduar prej vitesh. Mund të japin konfuzion ose shqetësim, por nuk është shenjë që diçka e keqe po vjen. Është thjesht një pastrim emocionesh. Nuk janë sekuenca të ëndrave rastësore. Është sistemi yt që po lë të shkojë gjërat të cilat janë mbajtur më shumë se gjatë dhe është shpirti yt që po përpiqet të komunikojë në një gjuhë tjetër përmes simboleve dhe emocioneve. Disa ëndra mund të të çojnë në problemet e pazgjidhura dhe disa të tjera mund të të sillin ballë për ballë me të ardhmen tënde. Jo metaforikisht, por literalisht. Nëse ke parë një ëndër shpesh në një skenar që të përsëritet në brenda disa netëve, nuk është rastësi. Është precizion. Kjo është pjesa që njerëzit thjesht e kalojnë. Ëndrat e tua tani mund të mbajnë përgjigjen e asaj që ti ke kërkuar prej muajsh. Jo se ëndrat parashikojnë të ardhmen, por se të japin atë çfarë mendja jote është përpjekur që ta shmang. Mos i injoroni ëndrat tuaja. Shkruajini në një ditar dhe rishikojini ato më vonë, sepse çfarë nuk bën sens sot, mund të bëjë nesër. Pasi eklipsi ka kaluar. Ky është momenti kur perdja ngrihet dhe jo vetëm mes teje dhe universit, por mes teje dhe vetes tënde. Dhe ai mesazhi që ty të është shfaqur në ëndra mund të jetë arsyeja që ti do bësh ndryshimin më të madh. Mos ndërmerrni hapa të mëdhenj për të bërë ndryshime jete. Ajo çfarë mund të duket si urgjente është një kurth. Realiteti tani po poson thyrje. Ajo çfarë mund të duket si një shenjë e pamohueshme nga universi mund të jetë thjesht një glitch in the matrix nga eklipsi. Ka një trazim të fushës energjetike dhe asgjë nuk është ashtu siç duket. Njerëzit bëjnë gabimet më të mëdha të jetës tyre gjatë eklipseve. Ata veprojnë në impulsivitet, janë krejtësisht të bindur që janë duke parë të vërtetën dhe pastaj zgjohen pas disa ditësh duke kuptuar që kanë qenë duke vepruar në emocion dhe jo në qartësi. Në momentin që do ndjeni nevojën për të bërë ndryshime, bëni një pauzë dhe mendoni se ky eklips nuk po ju jep të vërtetën, po ju jep hijet. Dhe nëse ndjeni nevojën për të bërë ndryshime në këtë kohë, ndaluni dhe mendoni se me ndryshimet që do bëni, jeni duke i bërë nga paqartësia dhe konfuzioni dhe jo nga të qenit në harmoni me universin. Problemi është se me gjithë mendojnë se kanë të drejtë tani. Ky është një iluzion i eklipsit, intensifikon dëshirat dhe duket sikur çdo situatë është jeta vdekje. Kur në të vërtetë është vetëm një ndryshim i momentit kur universi është duke shtypur pikërisht aty ku të dhëmb, duke ekspozuar pjesët më vulnerabël të tuat, duke të nxjerrë në dritë emocionet të cilat ti kishe menduar se i ke kaluar. Por në fakt po, ti duhet të marrësh vendime në këtë eklips, por ato më të mëdhat, më vendimtaret, duhet të presësh pak. E kam fjalën për vendime të mëdha si të lësh punën ose të bësh një ndryshim të madh,
Qartësia është vetëm një lloj iluzioni i shkatëruar, pra nuk je në vendin e duhur, dhe nëse është vërtet e destinuar për ty, atëherë ti mund ta marrësh të vendim pak ditë më vonë, pas eklipsit.